Kryeministri Edi Rama ndodhet në SBA. Kjo nuk e ka penguar të ndjek me vëmendje dhe në kohë reale procesin gjyqësor në apel ndaj deputetit demokrat Ervin Saljani. Fill pas daljes së vendimit që konfirmoi dënimin me një vit burg, Kryeministri Rama tha se për herë të parë gjykata të vënë drejtësi për shpifjen. Sot u ushtrua për herë të parë nga gjykatat e vendit e drejta e sankcionuar në ligj për dënimin penal të kategorisë më të neveritshme të shpifjes, kallëzimit të rrem, lidhur me një histori që përpara disa vjetësh tronditi mbar opinionin publik përmes një skenimi kriminal kundër drejtuesit të procesit të reformës në drejtësi dhe vetë Partia Socialiste si forca udhëheqëse asaj reforme që prodhoi armiqsinë e paepur të të trembërve nga një drejtësi e re. Sipas kryeministit Rama, deputeti demokrat Saljani është një politikan i spikatur në veprimtarinë dezinformuese. Pavarësisht se vendimi i gjykatës dhe dënimi i ligjshëm i një politikani të spikatur për veprimtarinë e palodhur dezinformuese deri në formën kriminale të kallëzimit të rrem përmes një dosjeje me fabrikime provash e dëshmish të rreme, nuk do të ndryshojë asgjë në aktivitetin e kancerit të shpifjes që helmon për ditë më shumë gjakun e shoqërisë shqiptare. Fale dhe kanaleve të panumurta digjitale të dezinformimit, kjo është një ditë e mirë për të vërtetën. Rama i mbetet stoik qëndrimeve se kushdo politikan që shpif do të përballet me padi për shpifje.